Qatë bacellake. Po. A ka hek shumë nona? Jo, sot kanë pas pasuri për me mu bo jare mirë. Kanë pas. Kanë pas. O Allah, i ri më kanë martu. So? 16 vjetë. Pse kaq herët? E, po. Kishin qef me, me martu, tri. Kishin qef, none, babe, familja, aty. Me mësit, baca? A? Me mësit, a? Po, me mësit. Me mësit. Kush ke sebeb? Sebeb e kum pas një kameroma për Llazice. Aja konë burg me bagjyshin tem. Burg e patërmor, tash ai burri fort, burri... Ai me njoftë Ramdoca me orte të Ramdoca, se Ramdoca ko zagion, edhe ky zagion me shku atje me bo ne, me bo llofe, qashtu lidhja miqësisë. E unë e pedrëllu se kum pas. E bashkë doja, doja ka pas ato që ma nxjerrin nusën. Po më ka dek që 20 vjetë, më ka lënë. 35 Vera Bajrami kishte lënë familjen dhe ishte nisur në Slloveni për të punuar dhe për të siguruar një jetë më të mirë. Ju rruka mjeshtri se në Maribor kum nejt 35 vera. Pare kum marrë, tu kum shtu pasuni. A ke marrë me veti atje? Jo. Jam kun kallabllak, kum pas nënë e babe. Veti 30 vlla jam kun atje. 35 vjet ke nejt? Kum, kum nejt verës, dimnit visha te shpia. Ah. Edhe ka herë cila, kështu. Po. Se ku qëta që A kishe qef bacë me marrë nusen atje me veti ku shkojshe? Nuk ka konë koha, bre. Na vike shtirë mas pari. Tash vonja ka nise, dhe për pora, koha jam me krejt i kanë marrë, kur s'e ka marrë nusën atje. Në grë që ko shumë i kum gjotë, ata tonë në dekë. Bac, e a thojke nusja pse po më len vetë, po shkon atje anajse? Wallahi, aja dekë veç ju. Ja, unë e kum pas pare të madhe, po thojke veç të shka shpia për, për para. Ma zalla me shma unë dinarin. Kur që jesës kum pas, dhe gjepa, ja. A keni pas mosmarrëveshje me grun najherë? Me grun, a keni pas mosmarrëveshje mu idhnua diçka? Po s'ka rënë më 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 më. Vallahi. Kur isha risha ja 7 ditë. Qashtu se atje më lëpke puna.